pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si jemi lumtur kurse Israfili surin e ka nungoj. E ka ul balin dhe shiqon lart te arshi Allahut, thot as qerpikin nuk e mbyll se frigët se Allahu azze o gjell pe urnon me i fri surit e a i po vënohet. Pra çdo qas, ka mundësi Allahu azze o gjell thot fri surit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë bën khilaf dietar se frirja e surit sa herë bot, a një herë, a di herë, a tri herë. Ashtë i mendim i dietarve, që i njoni prej tinve, këtë mim që mendim që janon edhe Ibn Taymija, thot se i frirët tri herë. Një herë, frirja e me i trishtu, me i friksu. E dita herë, kote i frirët, i dhejnë frirja e vdekës, desin gjdo sen, që Allahu Azza wa Jall e ka krijuan dhe e ka caktu që të vdes. Dhe e treta është frirja për ringjallje. E unë i takoj mendimit se frirja surit bëhet diherë. Diherë në dunjo dhe dita është për muringjall ditën e kiamet. Si bashkohen këto mendime? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ti frije Israfili surit, i pari që e ndëgjon zonin, kush është? Thot është një bari i cili e regullonte vendin e ujit kafshëve të ti. Që nën kupton se frirja surit ja fillon nga dalë. Për këtë arsye thot e zgjat qafën her gjatas, her majtas. Ka po ven kizon. Pastaj fillon të shtohet doza. Pastaj të i frinë surit. I frinë e surit, i frinë e atë shumë surit, që ka Allahu Azza wa Jall e ka përshkujt në suratul Hajj. Se shfa ndodh, atë shumë njerëzit tronditën dhe trishtohen deri sa thot, nona që e ka fëmijën, në gjinë hedhë fëmijën. Gruja që ashtë atë zone e nxjerë barën e saj. Dhe i shef njerëzit si kur me qenë të deur, thot dhe ta nuk janë të deur, minë për ndëshkimi Allahut i madhë. Kodrat pëlsasi. Thot Allahu Azza wa Jall, kodrat bohen si kur me qenë lesh i shprishur. Yjet thikë, dili nalë, e rësir e tërsishme, çdo sen katastrofë, edhe frijet surit. Për këtë arsye, prej frirja së surit dhe vdesin gjdo sen, që thotë Allahu Azza wa Jall, vdesin gjdo sen përveç se atinve të cilat, përveç se ato që donë Allahu. Dhe kalbo kilaf, kush janë ata që nuk vdesin? Disa kanë thonë se aj që nuk vdes në Gjibrili, aj që nuk vdes është Mikaili, aj që nuk vdes është Israfili, dhe me lakja e vdekjes, dhe me lekët që e bartin arshin e Allahu. Edhe pse këtë transmetim është i dobët. Që thot Ibn Taymija, thot, ato që zvdesin janë gratë e gjennetit, të gjelmoshat që shërbejnë gjennet, krejt vdesin. Deri që disa kanë thonë prej frirje së surit të parë, edhe ata që janë në vorë i betë fikë të atinë. Edhe prej atinë dhe shpirti nda ati. Frirja surit është asgjësim dhe mbarim i çdo sendit. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e urdhon Israfilin që të frije surit e ban të vdekur çdo send. Dhe me transmetim thojmë pastaj vdes Gjibrili, vdes Mikaili, vdekis Israfili, vdesin me laqet barësit e arshit Allahut, nuk i jetë vetëm Allahu Azza wa Jall dhe e pyt me laqen e vdekës dhe i thotë, a ka me dikush gjallë i përgjigjet me laqe e vdekes, edhe pse e din se Allahu Azza wa Jall e din, thot vetëm unë, thot vdis edhe ty, nga se çdo kujt ja kam shkruajt dhe vdekën, ngel vetëm Allahu Azza wa Jall. Atër Allahu Azza wa Jall parashtron këtë piqe dhe thot limen il mulku el jaum. Kujt i takon sundimi sot? Ejna el gjebabira? Ku janë kriminelët?
أين المتكبرون؟ Ku janë krije lartë, ku janë mendje mdhejtë, ku janë ata të cilët mendoshin se posedojnë dhe sundojnë diçka. Atër Allahu i përgjigje dhe vetës ati dhe thot, El mulkul jaume lillahi l-wahid l-kahar, thot i takon e gjithë sundimi vetëm krijuesit absolut të Allahut azza wa jalla.